Jo, se kam hap akoma. Kur e kem plano Nikola? I kam përgatit të topat, bingos, Bravo. Do vinj edhe roleta, edhe do hap. Edhe qa fitojnë njerëzit aty? Apo karin? Kozak, në gjë këtu, në gjë tek mushëm, jam të të fol, jam të të fol tamam. Të kesh kujdes kur të flasish. Am gjove, se ki jeti asu me pas kujdes kur të folish, am gjove, mos nuk të proces më ndjek shi tani. Ta kesh prej me shno. O të folim ina burrë, nuk ina kalamaj. U shoh komentoj me të tjerë të vëlla. Ina me Aleksin këtu. Nuk ina me të komentoj me fjalë pisa këto. A kupton? Kesh pak respekt të bisha. Po di me pas, në ishit fus blog vëlla, nuk vjen më shumë. Kushinin e Nikës e kam shumë shok. Edhe është djali kanë më njët. Shumë. Po zio, po qa është kjo tani, si s'po e marrin vesh të gogle? Mund ta njohësh edhe ti o Kozak, ma thonë. Kështu që është shumë, kështu, respektoj e Nikën. Po të zoti. Është shumë djali i mirë ai. Po ja, por po ndër tek po folim seriozisht, a kupton? Zënë më me se si na kalamaj. Unë s'kam shok, por nuk ta ishit kur ras, nuk ta ishit kur. Atë kam shanë e jerun, atë kam ofendu Po në pra fol fjalë pisa vëlla, çka fiton thot këta. Po jo vëlla, ne nuk kena kalamaj. Po. Je baba i di kalamajve, burr, i tu bë me di kalamaj, burr. Nuk ka lezet, burr. Me që jam të pa unë, me që jam të pa, me tre, sa jam të pa me dy pinjak, më qa thot kë. Ja. A? Një. Ishim pinjak, o zot, ku ta gjeshim. E si e ke vu emrin në kos? Si e të dasht? Është në diskutim, ala se kena shumë. E keni pre final. E kena pre finalin e larë. Duhet ma e pre, kos. Ja pra dalje. Mrapa të marrë, o tarabosh. Mrapa, pra. O tarabosh. Po si është, a bëjt falja të Araboshit. Na fut një thes me lek në qitë platformë. Edhe i kam ra aty ku s'duhet. Të marrë mrapa. Duhet me vazhdu vallen, me lujt topin. Më vlla, si është kjo loja bingo, vllai? Që, ta shpjegoj vëlla, se po normal. Ajo loja. Këtu janë 90 90 90 numra, nga 1 deri te 90. Të jenë me pagesa, të jetë 40 euro topi. Tani ti merr një numër vëlla, deri një Rrugë të shtëpisë 10 vet na ke ne jo. 10 vet na ke ne jo, o Nik. Unë me 10 shumë do vi. Veta vi unë më rëp, 20 veta do të vi unë te bingo, rëp të shtëpisë. Po jo, më kozak, po a kupton, s'ke nevojë me fot aty me bono, me fot emrin mbi ata të dënorës, ose ndoshta të lën gjuni, ndoshta të ka lën gjuni, fot delin e gjunit. A kupton? Po jo.